Ëndra ime si kryetar bashkie nuk është një qytet ku çdo i varfër eventualisht do blej një makinë. Ëndra ime është ku çdo i pasur eventualisht do hipi në autobus dhe do përdori transportin ton publik. Ndaj shumë nga projektet që do të prezantohen sot kanë të bëjnë me parkingjet publike, tema e strehimit të romëve, si bashkëhartues i planit të veprimit për 10 vitet e ardhshme për komunitetin rom, jam shumë i qartë se çfarë duhet bëjmë. Dhe kjo është arsyeja pse nga shumë donatorë nuk kërkojmë më seminare dhe konferenca, po kërkojmë njësi strehimi. Vizioni për Tiranën pasqyron të gjitha aspektet urbane, duke nxitur zhvillimin e qëndrueshëm të hapësirave. Mënyra për të trajtuar të gjitha këto aspekte urbane në planin e përgjithshëm lokal është që të krijohet dhe të rishpërndahet kapitali hapësinor, duke rritur dhe përmirësuar lëvizshmërinë dhe duke ruajtur burimet mjedisore. Unë tani jetoj në Tiranë, pra jam qytetare e këtij qyteti dhe unë ndaj bashkë me të gjithë qytetarët e tjerë të këtij qyteti bukurinë e një dite të bukur dimri të ftohtë si e sotshmja me diell, por po ashtu edhe frustrimet apo inatin që na vjen kur shikojmë trafikun, plehrat që hidhen në rrugë aty ku nuk duhet jenë, ose dyqane super të bukura ndërkohë që sheh ngjitur tyre shtëpi të rënuara, një pjesë që demek duhet jetë lum dhe ku në fakt ka qytetarë që shesin ushqime në trotuar. Bashkimi Evropian në radhë parë ka detyrë që na bëj të ndalojmë së ndruari, se ne ndrojmë shumë Bashkimin Evropian. Edhe ndrojmë aq shumë për Bashkimin Evropian sa bëjmë bezdi për miqtë tanë Evropian. Ne nuk kemi mundësi të marrim borxhe më shumë. Ne nuk kemi mundësi dhe nuk duam të rrisim më shumë taksat. Për të bërë gjithë këto gjëra duhen para. Atëherë ka vetëm një rrugë, partneriteti me privatet. Dhe unë jam i bindur që Bashkia e Tiranës mund të bëhet një lokomotiv në ndërtimin e partneriteteve publike e private, me kurajo, me vendosmëri dhe pa komplekse, aq më pak, pa u tërhequr përballë gjithë reaksionit zi që çdo partneritet me privatin e trajton si diçka që meriton vetëm të akuzohet edhe të përbaltet.